Stinguj muzikor, të cilët bën bashk artist nga Shqipëria, Rusia, Ukraina dhe Malizi. Kisha të kara madhe në Shkodër mirëpriti një koncert me muzik shpirtërore e kishtare, si një lutje për pache në vëndët që ndodhen në luft, kryesisht konfliktin mes Rusis dhe Ukrainës. Koncerti unë bështet nga krye djoqeza e Tivarit në Malinezi, ndërse i pranishëm ishte i peshvi Tivarit, Monsignor Rock John Leshaj, që bashkë me i peshvi në Shkodrës, Monsignor Angelo Masafra, dan mesazhin e tyre për paqen. Zoti na do të gjithëve. Muzika na bashkon, kryesa na bashkuje me bitë Zotit, çështurimi që nga kjo kishe në këtë festë të bëjë të gjithëve që vërtet e denusim Zotin për që të kthej të paqja në çdo zemër, çdo shtëpi e në botën tonë. Lufta etnike o fetare që ka ndodhur në të kaluar nuk ka më vend sot. Ja vetë shfrytëzime, shfrytëzime për të kryer problemet. Nuk ka më vend. Do të ne të gjithë njerëz, vëllë të mirë, politikantë, jo, krerët e fesë, njerëz që do lloj njëri, duhet të luftojmë kundër këtyre prirje që dikush mund të na nxit. Duhet të jetojmë në paqe. Është Zoti na ka krijuar që të jemi sa më të lumtur. E thotë një fjala e Biblës, unë dua paqen e ata flasin për luftë. Është ky ndërlim midis hiut e midis nesh. Hiu do paqen, vepron për paqen, e ne fatikisht o një pjesë e njerëzimit do luftë për këtë. Edhe kjo festë, kjo koncert, të jetë një nxitje për të pajtuar, për të qenë më në paqe. Është vërtet ishte një koncert shumë i bukur, shpirtëror, për aja që mua me banë shumë përshtypje dhe arsia pse unë i kam pështetur, është sepse këtu bëjnë pjesë është një Rus, një Ukrajin, edhe një Maria Zezi. Maria Zezi është me periudhën shqiptare, sepse gjysh i savi që ka përnë që i për gjithë këto, por aja duke pas për asyru të konsiderat se shfarë për ndonë në Ukrajin, që këj koncert shpirtëror është edhe një moment lutje e që të mbretëroj paqe edhe në Ukrajin. Dua me këtë rast të falenderoj vërtet edhe Patra Uredin për organizimin e bukur që e ka bërë edhe mundësin që e ka dhenë. Dua të falenderoj edhe gjithë publikun që ishin të gjithë mrekullueshëm e besoj që ja ka vlerë të organizohet një koncert i tillë. Arqipeshkëvi i Shkodrës bëri thirrje krerëve politik që edhe vendet e rajonit të gjejnë gjuhën e paqes dhe të lënë pas urrëtitjet pasi lufta etnike ka mbaruar një herë e mirë. Koncerti organizuar nga Kisha Franciskane në Shkodër në kuadër të rikonstruksionit të kishës së Arrës së Madhe.